dalemi tek bim dhe kopshtari, një nga besoj pasionet që ka një pjesë e mirë e zonjave që ne na ndjek, për të kujdesur për balkonin e tyre, për dritaret e tyre apo dhe për oborrin ato që e kanë mundësinë që ta kenë të gjelbëruar dhe të pasur me lule nga më të ndryshmet. Ne do të ndalemi në fakt tek mbjellja në vazo sot. Dhe ideja është të kompozimi në një vazo të vetme të mbillen disa lule. Po jo vetëm, do të cekemi pak edhe për përkujdesjen që ka nevojë disa nga bimët që ne kemi sot në studio. Lefteri si gjithmonë na ndihmon, faleminderit shumë. Kënaqësi e imja. Me siguri pak e lodhshme që të sillesh edhe gjithë këto lule nga biznesi i dërtu. Kënaqësi, kënaqësi absolutisht. Të falenderoj nga zemra sepse zbukurohet studio sa herë të kemi. Do të ndalemi tek dy vazo që ti tani më e ke për ta ilustruar, e kemi gati kompozimin. Një e kemi atje dhe një e kemi këtu. Po, janë dy kompozime. Dy kompozime të cilat ne kemi anëcuar në vazo, pak a shumë që t'i përshtasim në pjesën e ambienteve. Janë bimë tropikale që të gjitha, duke filluar nga areka, dracena dhe disa bimë të tjera që janë më poshtë. Janë që të gjitha bimë që kërkojnë dritë indirekte, nuk është se të kërkojnë dritë direkte, pra dritën e diellit nuk është se durojnë fare. Është e mira që drita e diellit tjetë sa më tepër larkë këtyre lloj bimëve, që tjetë në distancën jo më afër se një metër. Pra drita e diellit do të kenë totalisht indirekte. Kuptoj, mos ta prek diellin. Mos ta prek diellin, pra janë bimë të cilat nuk është se kanë dhe shumë qef këtë lloj pjese. Që të goditen nga drita. Kundrejt bimëve që kemi për pjesën jashtë, që do janë çojmë pak më mbrapa. Këto bimë janë përshtatur që të gjitha, pse janë më tepër 4 ose 5 bimë që të gjitha në një vazo, sepse janë që të gjitha të përshtatura tek pjesa e ujitjes. Çfarë do të themi me këtë? Pra, në momentin që ne e ujisim, që të gjitha u shjehen një herë në 7 ditë. Nuk është se duan, se mund mbjellim 4-5 bimë në një vazo, por normalisht njëra kërkon një herë në 2 ditë, një herë në 5 ditë, një herë në 7 ditë. Dhe nuk përshtatet njëra me tjetrën. Pra, duam ne një bimë brenda 20 ditë apo një muaj, do prishet shumë më herë se sa gjithë bimët e tjera. Që gjitha do prishen, sepse normalisht nuk e mbajnë dot ujin edhe pjesën e sasisë që të ngopen normalisht. Po si sa pak më parë, kjo është ajo pjesë që përshtaten jashtëzakonisht shumë mirë me ujin. Pra duan që të gjitha një herë në 7 ditë. Dhe ky është kompozimi i përshtatshëm për të gjitha bimët. Pra kërkojmë gjatë gjithë kohës që të përshtasim bimën që vetëm në sistemin e ujitjes, tjetër gjë pjesën e dekorit, pastaj është ajo që ne mund ta bëjmë siç ne kemi dëshirë dhe ne kemi anëtuar çështë sepse ashtu përshtaten dhe është pjesa e hapësirës vazos, ka dhe kompozime shumë të mëdha sa këto, 2 herë, 3 herë më të mëdha sa këto, por përshtaten shumë mirë tek pjesa e ujitjes. Pra ky është kombinimi që duhet bërë. Absolutisht po. Sipas ditëve të ujitjes. Vetëm pjesa më e përshtatshme gjithë kësaj është vetëm pjesa e ujitjes. Në pjesa ujitjes normalisht gjitha bimët, siç edhe ato që ne do kemi në balkon, që do të shohim pak mbrapa, por dhe këto që kemi për ambientin e brendshëm, nuk duhet ujiten direkt nga çesma. Një nga pjesët kryesore të bimëve që ne na prisim është vetëm kjo, sepse ka një klorifikim të tepërt. Uji i çesmës, në këto momente që ne po flasim, pjesa e verës më tepër që thyen ato pjesë të baktereve, është pjesa e klorifikimit dhe pris bimën shumë më shpejt nga që ne mendojmë ose siç ne duam që ta kemi sa më të shëndetshme. Për kujdesje të veçanta, do dhe lulja e jetës, si të shuhet? Bonsai, po ne kemi sjell dy lloj bimësh, dy lloj bonsai, absolutisht si ajo, edhe tek pjesa ujitjes, bonsai, që të dyja llojet e bimëve duan spërkatje. Duan spërkatje nga sipër, me atë spërcatorin, siç është ajo spërcatorët e xhamave, normalisht mund të kemi edhe xhamën tepër thjesht, por ka dhe ne shesim dhe nga ato që janë apo safat për këto, profesional. Por edhe sikur ajo e thjeshtë atje, shprahet mirë me ujë dhe vetëm atë. Pra do një spërkatje të jashtëzakonshme 2 herë në ditë, 3 herë në ditë. Pema e jetës, pra bonsai, se ne kemi shumë klientë që na vijnë, pra brenda një javë më kanë filluar të më bin gjethet. A pse kush është? Sepse nuk u spërkatur asnjë, i kanë thënë që duhet ta ujisësh një herë në javë dhe në rrënjë. Absolutisht jo. A nuk i vet ujin rrënjë? Jo, po ai ujë që ne do t'i hedhim në do të spërkasim nga lart, i kullon vetvetiu dhe bie poshtë. Bonsai nuk është i mbjell në dhe, është në myshk. Myshku është ai pjesë i bën e mban sa më të freskët bimën. Pra edhe nëse ne harrojmë 1 ose 2 ditë ta spërkasim, që nuk është i prish punë, por vetvetiu ujë që ne spërkasim të nesëm ose pasnesëm, ai kullon dhe i bie në myshk dhe myshku është ai që mban rrënjëzimin sa më të më të freskët. Pra e mban pjesën e ujit myshku, nuk është në dhe absolutisht bonsai thahet. Në qëse ne arrim që ta mbjellim në dhe, a i bën pjesën e tharjes automatikusht. Ne po ta shikojmë njëhet duket që nuk është dhe, është myshk, po që se ne e prekim me dorë. Por, pjesa e mirëmbajtjes është vetëm pjesa e spërkatjes. Atër kjo ishte një këshill
Shumë e vlefshme, realisht, unë nuk e dija. Është një bimë e kushtueshme, nuk është me... Duket është prishur si lule. Absolutisht. I lëshoj gjethet të tëra. Po sepse do ujit janë, në qëse ne spërkasim për ditë, është pjesa jetës, sepse bonsai atë ka bërë. Ka qa shkombin në ujvar dhe i bje ujë gjithë kohës. Si mund të ujësim njëherë në javë? Nuk është është bim që mund të kultivojnë në përmjet serave dhe obura urit ajo. Êshtë bim e cile është kultivojnë në përmjet... Edhe trunkun e ka jashtëzakonisht veçantë, po ta shikojmë. Po, është shumë e bukur si lule dhe e veçantë, po dashë për kujdesjet ndryshe. Edhe kjo ishte bonsai? Edhe ajo është bonsai, kjo është bonsai fikus, ajo është bonsai qenzina. Kundrejt atit, aji bonsai kërkon absolutisht përveç ujë që do në lartë në përmjet spërcatimit, po do dhe në rojnë. A ky loj e do dhe në? Aji rojnë, pra, gjithdo loj bimi ka specifikën e durë. Ja, tja tregoj pak edhe publikut, me ndimën e kamerave. Ky është versioni i dytë, pra që mund të ujitet edhe... Edhe në rojnë. Ka gjethe në ndryshe. E, pa, absolutisht. Po, ka gjethe më të është tepër më i veçantë, shumë i rallë, nuk është e gjejmë kudo. Kundrejt bonsait fikus, që është më rezistent në pjesën që ne kemi, sepse i ftohtë i athët është jashtëzakonisht, nuk i bën mirë pjesës së qenzinës, por kurse fikusi e përballon pjesën e të ftohtit. Dhe të rikthesha edhe njëherë tek lulet, tek disa lule që i mbjellim në të njëjtën vazo. Ka rëndësi largësia sa duhet të jenë nga njëra tjetra, se ndoshta rënjët mund të absolutisht, po atë janë pjesët e rënda, pastaj bimë që ne mund t'i japim sa më tepër hapësirë, sepse normalisht rritet bima, rritet edhe rënja. Kurse nëpërmjet kompozimit tropikale që ne kemi anoncuar, nuk është se ka ndonjë lloj problematike. Mund ndrohet ajo lloj vazo, jo tani shpejt, mbas 2 vjetëve. Normalisht ka madhë zhvillim në vetë, ka madhë, dhe mund t'i ndajmë pastaj, ose mund t'i kompozojmë pak me vazën pak më të madhe, po në të njëtën mënyrë se që ne i kemi anancuar. Po këto lloj bimës përshtaten shumë mirë kështu siç ne i kemi, me fjalë. Nuk është, kurse ato janë bimët e rënda që ne mund t'i mbjellim në mjet oborave ose balkoneve tona. Absolutisht, po prapë që t'jenë përshtatshme me pjesën e ujitjes, në gjithë kohës. Doja të vazhdoj edhe me një bim tjetër që unë kam parë në shtëpi të ndryshme që e përdorin atë të kuqe që ngjan si zambak. Anthuriumi, është një bimë, po, zambaku, normalisht e këshu përstatën në Shqip, normalisht e shu i thonë, si që është edhe spadifiliumi, që ne kemi në qurë në pak më pak, në emisionet e tjera, por anthuriumi është një bimë që përstatët jasë agonisht shumë. Jasë për këtë këtu. Po, anthuriumi është një bimë që përstatët jasë agonisht shumë në ambjendet e brëndshme, po prapë një ta bimë që nuk do djelin direkte, do djelin indirekte, dhe një herë në 7 ditë ujë, po është kjo pjesa rozë që ne kemi, një herë në 7 ditë ujë dhe është një bimë që përshtatet jashtëzakonisht në ambientet e brendshme. Ja, pikërisht kjo për këtë lule. Po, është një bimë që përshtatet jashtëzakonisht në ambientet e brendshme. Kundrejt spadifiliumit që e kërkon dritën e diellit, por një herë në 3 ditë ujë. Pra çdo bimë ka specifikën e vet. Gjatë gjithë kohës jo ujë nga çesma. Pra ujë të pishëm. Ujë të pishëm, absolutisht që po, ujë të pishëm, po jo ujë direkte nga çesma. Ose mund të marrim një enë ose një shishe dhe mund ta mbushim një ditë e para dhe ta vulloj klorifikimin sa do pak, më thënë, nëse ne mbushim atë shishën dhe shikojmë që ka vetëm bulza ujë, ajo është pjesa e klorit, më thënë, që e masakron. Ose po të hedhë, shikojmë bimët edhe në balkon e ku isim, krijon një sihije të bardhë. Ajo është klori i gjithë. Bima nuk e depërton dot, e nxjerr sepse ajo avullon, por gjatë gjithë kohës ajo është pjesa që bimën e masakron. Rënjëzimin e bimës ajo e vret. Edhe bima nuk është se merr në zhvillim kush e di se çfarë. Anthuriumi fillon dhe nëse ka një diçka të tillë, kalbet në gjethe, pa fillon krijon pulla të zeza në gjethe, kalbzim në gjethe dhe dihet se nga kush e ka, kurse gjithë bimët e tjera pastaj fillojnë dhe bien vetvetiu, nuk është se e mbajnë veten. Këto këtu janë mullagat? Ajo është mullaga pelargon, është një mullagë e butë e cila përshtatet jashtëzakonisht shumë në ambientet tona dhe në Shqipëri për pjesën sepse kemi diell të jashtëzakonshëm pjesën e verës. Është një bimë që përshtatet shumë në përmjet balkoneve ose në përmjet baceve. Pra, dhe në dhe mund të mbjellim dhe në pre, nuk është e ka asnjë lloj problemi. Është një bimë që çel pranverë verë dhe deri në fund gushtit që ndron gjatë gjithë kohës e lulëzuar. Rritet jashtëzakonisht shumë, është që ne kemi në ngjyrën roz aktualisht. Roz. Ne kemi roz dhe pak si lejla. Ka shumë dëshmëri ngjyrash, ka të bardh, ka të kuqe. Pra, siç ne kërkojmë që ta kombinojmë. Normalisht ambienti jonë është pak i kufizuar dhe nuk mund t'i sjellim dot gjitha dhe kemi tenturë që të bëjmë vetëm këtë lloj. Megjithatë në një vazo për shembull, mullagat mund të kombinohen disa lloje. Si nëpërmjet si nëpërmjet vazo në balkon ashtu edhe nëpërmjet baceve tona. Kërkon ujë
uj pothuajse për ditë, pra çfarë do lloj bime që të jetë ajo, siç kemi për largonin, petunia, surfinjan, mullakat, gazxhanjat janë shumë lëshmëri bimësh që kemi tani në pranverë, por gjatë gjithë kohës, gjithë bimët që janë pranverë, verë kërkojnë ujitje para dite. Çdo ditë dhe para dite. E mira do jetë o para dite në dhe maksimalisht dhe në orën 8-9 ose në darkë vonë pas orës pasi ka rënë dielli. Asnjëherë gjatë gjithë kohës pjesën e drekës, sepse bën ujë, bën atë pjesën e ngrohjes dhe bën pjesën e bimës sepse digjet rënjëzimi. Digjet rënjëzimi nëse ka diell. Pra normalisht, nëse ka dielli tani aktualisht është shumë i fortë. Dhe uji nëse qëndron gjatë gjithë kohës një ujë ndonjë mbi bimë i fjalë e kalp sepse ngrohet të bima e qartë. Të falenderoj. Ishte shumë interesante këshilla për bim që përgjithsisht i kanë thuajse të gjithë në shtëpi, në mos njërën tjetrën e kanë. Absolutisht. Faleminderit shumë. Kënaqësia ime. Do vijojmë të jemi bashk, por pas pak do të vazhdojmë me bisedën e dytë. Do të jemi me doktorin për të folur për sindromën policistike ovariane. Vijoni që ndroni me ne.